ka nisur puna për rikonstruksionin e lulishtes pranë teatrit Migjeni, me një investim të donatorve që ka vlerën 4.8 milion lek të rinj. Parashikon heqjen e kangjellave dhe sistemimin e plot të sheshit për rreth teatrit, duke shtuar sipërfaqen e gjelbër dhe hapësirat rekreative. Pas përfundimit të punimeve për sistemin e rrjetit të kanalizimeve nëntoksore, që i ka dhënë zgjidhje problematikës së përmbytjeve, duket se ky do të jetë investim i rrallës që realizohet në këtë shesh, për t'i dhënë imazhin që meriton tempulli i artit dhe kulturës në Shkodër. Problem në këtë zonë është parkingu dhe tregtarët ambulant të cilët shesin në këtë zonë. Duke qenë se është një vend publik, ka mungesa të zonave të parkingut. Bizneset rreth rrotull, por edhe vetë individët, kanë bllokuar zonën e parkimit me mjete rrethanore. Nga ana tjetër, trotuari është bllokuar ngado nga tregtarët ambulant që shesin vende pa vend. Qytetarët dhe bizneset duhet të kontribuojnë në ruajtjen e investimeve që realizohen në qytet, në të mirë të gjithëve, dhe shpresojmë që kjo nisëm të shërbejë pozitivisht për ndërtimin e një imazhi të ri të teatrit Migjeni.